Në transmetimin të drejtë për drejtë, më jeta shojë më rikthyer për pjesën e fundit të kafes së qetë, nuk e di nëse dëgjohem mirë nga regjia, tundën në kamerën. Dëgjohemi super. Atëherë rikthehemi në transmetimin të drejtë për drejtë, më jeta shojë për pjesën e fundit. Do të flasim për një nga gjërat më të rëndësishme, pasi folëm për krim, drogë, miliona euro, pasi ti mbarojmë gjithë hallet e botës, të zgjidhim problemet e Kosovës dhe të Amerikës, do duhet të na rikthehemi në shtëpinë tona dhe të shohim veten para pasqyrës, aty do të ndiejmë nëse jemi të shëndetshëm, nëse kemi fjetur mirë dhe mbi të gjitha nëse jemi ushqyer në mënyrën e duhur. Tani është trendi kohëson, mbi gjitha njerëzit janë më të ndërgjeshëm, ata që kanë bukë për të ngrënë janë më të ndërgjeshëm për ato që duhet hanë dhe duhet konsumojnë dhe të fusin në trupin e tyre dhe impaktet dhe ndikimit që ka afat shkurtër dhe afat gjatë. Dhe ndaj kemi ftuar një nga personazhet më të famshëm në fakt, jo vetëm fizikisht, po edhe online, edhe në rrjetet sociale, në lidhje me këtë çështje është një nga nutricionistët që e ka marrë kështu si me stuhi të gjithë tregun dhe mendimin dhe botë kuptimin e nutricionit, Altin Joka nga Suedia ka ardhur live në studio, nuk e kemi në lidhje Skype. Zotë Joka, mirëmëngjes. Faleminderit. Faleminderit edhe më rritët më shumë se ç'duhet. E tepruam çik. E tepruat jashtëzakonisht. Unë jam një njeri i thjeshtë edhe doktori di shumë mirë që e tepruat. Edhe vetëm sa që ky e teproi. E kam zakon në fakt, por nuk e ke idenë çfarë do gjej doktorin pas kësaj pjese, ku ne do të flasim në fakt për nutricionin. Ja, kur dera, ikë. Ja. Një vrapësh. Jo, pa ngrënë nga këto gjërat që thot Altini nuk shpëton. Po sa ta? Do i provojmë te doktori në fakt sa efektive janë ato. Ka kavje? Jo, duam të jesh më i shëndetshëm, nuk është. Më i shëndetshëm, unë 100 kilo, se shikon. Po tash më i shëndetshëm, më i dobët. Sot do të ulim direkt 7 kilo. Jo. Apo 8. Ulja ti të vëmë normal. Sot direkt. Do thimun më 7. Prit një sekondë. Do bëjmë magji të fuqishme dhe tani u bë interesante. Se ju e tepruat duke më ngritur kaq shumë, që unë do bjer direkt 7 kilo. Por jo, Altin, me sa di unë ti nuk është se je fan si madh thjesht i dobësimit apo jo? Jo, jo. Unë jam thjesht vetëm nutricionist. Unë jam i drejtuar drejt mjekësisë holistike dhe mjekësisë, po themi, siç njihet u alternative. Po quhet mjekësia ose terapia holistike. Tu njihet si mjekësia popullore. Jo, mjekësia popullore është e bazuar mbi disa të dhënave popullore dhe jo e bazuar në shkencë. Ndërsa mjekësia holistike është siç është mjekësia e përgjithshme, pra mjekësia alopatike. Kemi dy mjekësi, mjekësia alopatike, këtë që kemi moderne që është nëpër spitalet zyrtare, dhe mjekësinë holistike, e cila përsëri ka nëndegët e saj. Pra ka herbalizmin i cili është elementi i farmacisë, ka pikët arhile botit do ndjes pas. Ne edhe ka në stres. Ne jemi fansa të arhiles tash, ti themi që është. Unë kam ndjekë kam emrin. Pëndaj, atër, ndërkohë ti ke, sigurisht ke zgjedhur pas që kërkimi të gjatë, besoj që të ekspozohesh në publik si njohës i kësaj fushë. Si ka qënë në fillimi? Nga ngecët e këj mohabet? Ngeca, jo se ngeca, po unë e kam pasur dëshirë që jam marrë në konceptin e ushqimit edhe më parë, e kam pasur shumë pasion ushqimin, por në historinë të mija familje... Edhe unë e kam shumë pasion ushqimin, no? Kjo ka qenë një indici e vogël nga të gjithë, po e dyta, Arqile Botiqu për mëndet ka qenë një nga indicit e para, dhe unë i kam lexuar një nga librat e para Arqiles dhe kam pasur jashtëzakonisht dëshirë. Dhe midis të tjerave, mund të them që në familjen time duke pasur disa sëmundje të një pasnjëshme brenda familjes, atëre pashë lindi si nevojë. Jo, çalonte diçka tek mjekësia. Pra nuk shikonim as shërimin, as përmirësimin sa raste, ose përmirësimin dhe rënien përsëri graduale, përsëri në batakun e sëmundjes. Kjo ka qenë një shtytje, dhe shtytja ime kryesore ka qenë babai i cili ka humbur jetën para disa viteve, që kaloi një kalvar shumë të vështirë dhe të gjatë të mjekësisë dhe në fund fare humbi jetën. Dhe pastaj duke u sëmurur dhe vetë të paktë me tre sëmundje që më zon gradualisht në jetë, ndoshta edhe nga problemet e streseve dhe nga shqetësimet, por edhe nga ato që unë nuk kisha kujdesur, ndoshta më shumë se ç'duhet, atëherë harrita që të fillosh të kërkosh të luftosh dhe të drejtohem drejt një alternative tjetër, sepse sfumimi i aspektit mjekësor alopatik, pra kësaj mjekësisë zyrtare, pash që ishte rrugët ishin të sfumuara. Dhe tani e ke kaluar atë fazë dhe po i shërbem publikut. Shpresojmë, në mënyrë modeste shpresojmë që po i shërbim. Të gjithë pakën shpresojmë të vëmë na i gur. Unë tjetri të jetë gjithë bashkë. Ti nuk e bën vetëm online, e bën dhe tjetër, fizikisht, edhe fizikisht, edhe fizikisht, por edhe online e bëjmë për shqiptarët, për arsye sepse nuk kemi komunikim pa. E qartë. Me atë këshillave, informacioneve që japim apo edhe në përstudim. Tani para se të kalojmë tek përditshmëria jote në Suedi si një mjek holistik, cila ka qenë gjëja parë, le të themi, ose rregulli i parë që ti hoqe nga tryeza jote apo rregullove në dietën tënde ushqimore që ishte një gjë, një armik, një vrasës i heshtur dhe i dëmshëm? Sheqeri.
Sheqeri. Sheqeri. Sheqeri është një toksin fundfare, pra nuk është një ushqim. Ne e vlerësojmë si ushqim. Kalori ka po shumë, nuk është kalori boshe. Është kalori boshe, por në trup kthehet në toksin. Dhe në shumë raste ose në shumicën e rasteve ai metabolizohet njësoj si alkooli. Dhe ne kur japim fëmijëve tan sheqer, ne po i metabolizojmë në mëlçin ton. I dem tamam si po i dem, sepse është dehës, është varësues. Dhe sot sheqeri është rritur 4 deri në 6 fish më shumë në konsum nga çka qen para 2 dekadash. Dhe po ashtu më të shënosh se para 2 dekadash? Jemi jo vetëm më të shënosh, kemi edhe nivel më të lartë hiperaktivitetit të fëmijët, kemi nivel më të lartë të obezitetit, për shembull 2022-shin Organizata Botërore e Shëndetësisë nxori alarmin në Europën ndimore që obeziteti po kalon në pandemi dhe faktikisht obeziteti është i lidhur me 13 kancera të ndryshëm. Dhe mos harojmë edhe një element tjetër që s'është vetëm problemi i obezitetit, është problemi i sistemit nervor i cili fillojmë nëpërmjet dopaminës që ne kemi. Pra që lëshon, pra një nga neurotransmetuesit kryesor, bën që ne të jemi të varur ndër sheqerit. Ne ushqejmë bakteret e këqija pastaj në mikrobiomën tonë të zorrës që është dhe truri ose truri kryesor ose truri dytë, po e zëm si truri. Ka dhe dëgjoj një nga lajmet zyrtare në fakt, ky është lajm zyrtar që shumë kopshte zoologjike nëpër botë nuk po i ushqejnë më kafshët me fruta, për shkak se frutat që kultivohen sot janë deri në 2-300% me më shumë sheqer se frutat. Kanë nivele fruktoze. Por një pjesë e frutave dhe perimeve... Po shënoshin kafshët... Po, sepse një kafsh konsumon një sasi shumë herë më të lartë, fruta është ne të mund të konsumojmë. Sigurisht. Çdo gjë ka një masë. Okay. Pra, në qoftë se ne nuk mbajmë masën, dhe masa i, ose më sakt, rregulli për një gjatësi më të madhe, dhe më pak se mundi është masa sa me ullët e ushqimit. Rekomandimi i mirë është konsumoni sa më pak ushqim dhe sa më pak vakte. Dhe sidomos me rritjen e moshës, dhe personat është një libër shumë i famshëm, 125 persona që jetuan më gjatë, po të shikoni lidhje tyre kryesore që kanë një boshtë lidhës, është pikërisht kjo. Konsumoni me rritjen e moshës 50-60 e ulni sasinë e ushqimit dhe po ashtu edhe aktiviteti duke shtuar. Atëherë duhet të bëj një pyetje Altin që ja bëm edhe supermodeles që kishim para pak ditësh. Sa ke ti pa ngrën në nivelin që të mbështetesh në karrige, të zbërthesh pak pantallonat dhe të bësh çik kështu? Sa ke pa ngrën atë lloj sasie, atë lloj dëndje? Unë, ti un kam vite që nuk konsumoj shumë ushqim. Para arsye sepse ka një problem. Në pa un gop një herë tamam. Po, tamam, po. Pa u deje tamam, pa u shigë ravit një. Dakor, po ka një ne bëj për ditë, ka një problem, nuk kuptosh. Stomaku jon në atë moment që ju thoni sa duhet të shqepesh ose kur momentin ne shqyem ushqimin në restorante ose ku ulemi. Pra ne nuk konsumojmë ushqim, ne shqyem. Pra, realisht... Ta që duhet bërë dhe ajo në njerë? Shumë, duhet bërë dhe për trup, nuk asë një barku. Ne kemi thënë që një hamburger nuk të shkurton jetën. Asë një brokoli nuk të shkurton jetën. Por masa kryesore që mos bëhet e përhershme, pra mos vazhdojmë në një vijë lineare drejt konsumimi përhershëm këtyre ushqimeve që të cilit dëmet më pasme. Sepse, atë që ne fusim sot, është trupi joni së armës. Të duhet ta kuptojmë. Dhe ne kemi vetëm një trup, ne kemi vetëm një shëndet. Dhe është gjëja më kryesore që ne duhet kemi. Në qoftë se ne e shikojmë si sekondare shëndetin, pra ne e shikojmë si sekondare shëndetin. Teorikisht e shikojmë si primare. Ne më shumë shikojmë aspektin estetik, aspektin e politikës, aspektin e bisedave, të makinës, së larjes, celulares, të celularve, të fasadës. Pra ne kemi primare këto dhe sekondare lëm biznesin sepse nuk ka topitur sëmundja në portën tonë. Nderuar, më falë, me ndonë shteti për këtë punë. Po, pra, këtë e shmimet, e ti nuk i blenë do të brokoli, se unë e kam arru si koncept që është, po i blenë edhe merë pak, ha pak, dhe ja. Edhe jenë regu. Që zgjidhëm dhe unë? Pra, toloni është zgjidhja. Toloni, pra. Toloni është zgjidhja. Më pëlqen drejtimi që po merr kjo bisedë. Megjithatë, Altin, cilat janë pyetjet më të shpeshta që të bëjnë veçanërisht shqiptarët? Për ata jam kurioz. Te kalojta e para, stomaku është i gjerë. Në momentin që ne fillojmë zvogëlojmë ushqimin, jo, jo. Në qoftë se ne zvogëlojmë pak ushqimin, muret e stomakut dhe muskuli stomak do fillojë të zvogëlohet. Dhe ti nuk do kesh më nevojë që të konsumosh pak ushqim. Kjo do pa vullnet. Pa vullnet kjo nuk mund bëhet. Ju që keni ardhur këtu keni far vullneti. Keni një pasion dhe keni një dëshirë që jeni speaker apo jeni moderator. Në qoftë se nuk keni, ka rëndësi jeni një drejtues i emisionit. Po, më keni ftuar. Pra, nuk ju kam ftuar unë. Ju më keni ftuar dhe unë sot jam varësin tuaj për t'ju përgjigjur. Kalojmë tek pyetja që po më thoni. Atëre, pyetjet më shpeshta që kanë njerëzit thonë vetëm një gjëra shumë precize ose më saktë gjëra të përgjithshme, jo precize, po të përgjithshme. Thonë si t'ja bëj unë për të hequr këtë. Domethënë ata thonë 15 libra që duhet t'ja shpjegosh.
në aspektin teorik, ose për t'i shpjeguar një jetë të tërë se çfarë duhet bëjnë. Dhe shumë pak njerëz të cilët janë të interesuar dalin direkt te sëmundjet e tyre, ose tek një problem shëndetësor që kanë. Pra te një problem me diabet, një problem me tension, pra, kam si mundi të bëjmë? A ka mënyrë për të ndërhyrë në mënyrë specifike apo duhet një stil jete tani më? Jo, secili duhet... është individualitet i veçantë. Dhe çdo person nuk ka recetë përgjithshme. Nuk ka, po ti shikosh shumë nutricionist dhe dietolog japin receta të përgjithshme dhe kod të caktuar të ushqimit. Kod të caktuar për ngrënien e ushqimit u ka. Trupi do të hajë atëherë kur i fillon që të konsumojë, sepse dhe qelizat tona janë edhe më të gëzuara kur ne ham në atë kohë që ne na kërkohet të ham. Por në qoftë se ne abuzojmë dhe duhet ham në çdo kohë, atëherë kemi një problem tjetër. Ose bakteret tona na ndikojnë tek ne që na kërkojnë ushqim, pra bakteret e këqija, ose parazitët, ose kemi një problem pasaj me zjerimin e stomakut, ose kemi një problem me vartësinë, pra me vartësinë e disa ushqimeve. Sepse sot ushqimet ne kemi afërsisht 16,000 kimikate në ushqim sot, aditiv, kimikate ngjyrues dhe 10,000 kanë qenë në vitin 2010. Dhe nga 2010 janë bërë 16 dhe pretendohet të jenë 18,000. Mos harojmë ne kemi 80,000 toksina në total në të gjithë ambientin tonë të rrethushëm. Si po e përshkruan, s'kemi shpëtim. Aha. Në drejt ushqyerjes shëndetshme, nuk e shpëtojmë dot sepse kampi që kemi përballë është më i fuqishëm se sa ne. Kampi drejtuar nga farmaceutika dhe industria ushqimore janë lidhur shumë mirë bashkë me avokatët më të mirë, me njerëzit më të mirë, me marketingjet më të mira, me mediat më të mira dhe po reklamojnë ushqimin e shëndetshëm që nuk është i shëndetshëm, sikur është i shëndetshëm. Dhe prandaj fëmijët sot po konsumojnë edhe nivelin e patatinave edhe ushqime, pra në ushqimet tona çfarë kemi? Katër elementë kryesorë në ushqime. Kemi vajin e hidrogenizuar, që përdoret që është kancerogjen. Kemi sheqerin e shtuar në sasi të lartë për të rritur me sukroz. Prishjen për të rritur afatin e skadencës. Kemi nivelin e kripës për të dhënë shijes dhe kemi gjithashtu disa aditiv ngjyrues dhe aditiv për të kompromentuar shijen tënde që ti të fiksohesh ta shije, të varsohesh ta shije dhe kur të dalësh pasaj tek një mollë, një portokalli te një tjetër, ti nuk e shijon më dhe atëherë do ngelesh te fast foodi, te ushqimet e paketuara, pra ti i varësuar. Industria këtë se pi dot ujin, se po, s'ka shije. Po. Re janë ato fruta që nuk i kemi ne. Qentor tani apo to, avokado, ananas, ku kemi lek për ato? Nuk kemi lek për avokado dhe ananas. E megjithatë, Altin, ti vetë si e bën për të ushqyer? Si është dieta jote? Dieta ime është e përgjithshme, unë nuk shkoj të zgjedh gjëra organike, gjëra bio që thon dikush, shiko duhet të zgjedh gjërat më të shtrenjta. Shkoj në çuririn fshat. Jo, shkojnë në market, mund të marrë gjërat ndoshta më të lira. Por ama unë njoh për shembull afërsisht e njoh një produkt që është më i mirë apo s'është më i mirë. Mund jetë i futur më shumë pesticide apo jo, apo është i ardhur nga një mënyrë dyshuese. Pak të nga eksperjenca që kam sepse un kam qenë këshilltar i gjatë shëndetit dhe kam marr familje të tjera sepse aty duhet filluar e para te zgjedhja e ushqimit në treg. Nëse ne nuk e kuptojmë si bëz zgjedhja e ushqimit në treg, çdo gjë ka dështuar nuk na intereson dieta. Nëse ne fruta duhet të jenë bukura apo të shëmtuara apo perimet? Bukura? Apo të shëmtuara? Nuk ka lidhje me bukurinë, por të shëmtuara. Ju thonë më në forma. Sigurisht, estetikisht, aty do e shohim me sy. Atëre, në qoftë se një domate do jetë për shkakun në treg vurare para ca ditësh këtu, një domate ishte 192 gram, një domate tjetër ishte 193 gram, 192, 194. Kjo tregon që kemi një problem të domate. Sepse nuk mundet që të gjithë domatet janë në një fotokopi. 1 gram ose 2 gram diferencë, që mund të jetë edhe njësoj se gabon pesha në 1 gram. Por është domatet tona ne e dim, është ndryshe domatet që kemi përjetuar më parë, sepse unë zemra kau kam kopa parë, ëh. Tjetër domatet kanë gjë. Po ta hapësh domatet në mes ti e shikon që është komplet e bardhë dhe e hapur dhe nuk është më e kuqe brenda. Tjetra farat shikohen, pra shikohet në vide pjekje, shikohen pikat e domatesë nga jashtë. Pra kur zgjidhim një produkt, duhet shikojmë shumë element në aspektin organoleptik dhe këtë duhet drejtohemi nga një mentor. Do të bëj një pyetje, po është kuptohet. Si ushqem unë do thonë ju? Atëre, unë ushqem kryesisht me 4-5 vakte frutash në ditë sepse i kam pasion fruta dhe i kam dëshirë. Okej. Okay. Pra 4-5 fruta në ditë unë si nuk ndaj. Si gen Pietri. Si genti, po vetëm se genti ha ndonjëherë. Jo, i janë të distiluara. Po janë në muaj. Unë janë në muaj. I zjen, i fermenton. Pas i fermenton, okay. Fermentohen. Po. Kemi diçka të përbashkët tonë këtë rast. Unë i kam në vakto dhe okay. Një ose dy sallata sipas rastit në ditë, pra perime në përgjithësi që e kam. Por një është e sigurt. Pastaj fara arore e kam përditshme sepse i kam dhe vetë qef, e kam i ngranuar vetë trupin këtë drejtim. Makarona ditë bësh? Për të gatuar jam shumë i mirë. Po sa ke pa pse ç't kishe kanë makarona ditë, ta kuptoj. Jam si shpirt. Absolutisht nuk ka asgjë të keshën. Pesh, fruta deti, skuqe, zgarë. Ha pra mos na asgjë nuk është e keshën. Mos na trotësh. Çdo gjë mund të mos ta bëj të bëjmë pishmar. Por mundu të mbash masën dhe sasinë dhe paksinë. Mos harojmë që makarona ka nivele shumë të lartë karbohidratesh dhe në momentin që futet në trupin ton, karbohidratet të thjeshta, sepse ne kemi edhe karbohidrate komplekse. Karbohidratet të thjeshta më njëherë shkarkohen dhe shkojnë në mëlçi dhe i rrisin nivelin e insulinës lart. Po ashtu diabetit apo tjerat, pra nivelin e sheqerit gjatë, obezitetin, pra brumrat përgjithësi. Pra elementet brumrat se janë të përpunuara. Por mund të konsumohen.
her pasere mund të konsumoj. Dhe unë i konsumoj her pasere, kryesisht integrale, por jo shpesh. Edhe peshku ne konsumoj ndoshta një herë në muaj, mishin një herë ose dy herë në muaj. Pasi ka shumë probleme, edhe peshku sot ka shumë probleme. Vetëm një studim në Norvegjisë vjet i rreth 11.000 plastika në një peshk vetëm studime që u bën para sa. Ne, o që peshku ne, ndërsa peshku i rezervatit është peshk që rritet me koncentrate, rritet me antibiotik të lartë dhe rritet me ngordhjen e peshkëve të tjerë, çojnë në fabrikë, bëjnë me presim dhe han të njëjtin ushqim, pra han peshku peshkun. Dhe llogaritë kanë niveli më të lartë kolesteroli edhe se mishi derit. Po, që është i dëmshëm. Peshku rezervat. Ti në fakt je ngrënës i tmerrshëm. Unë ke parti më. Unë shty. E merr gjend pjetrën e çon në restorant, të harxhon gjithë e gjithë 6000 lekë. Ja va. Po një vezë zjer në pjesa tjetër. Gjysmë vezë se e ka. Disa luar. Ky do një gjysmë vezë që sot. Pa, qaq me çikë. Ma gjë shty një muaj unë. Megjithatë ka ndodhur një ndryshim zoti Joka, edhe mjekësia zyrtare, edhe mjekët, veçanërisht mjeku familjes, ata që janë më pranë individit, po shkojnë, që kemi skandal me kohën, pyta fundit jo, po shkojnë drejt sugjerimit të dietës. Pra nuk mjaftojnë më ilaçet, është te kaluar droga, barnat, dhe po shkojnë drejt sugjerimeve për një jetë më të shëndetshme nëpërmjet ushqyerjes. A është kjo një fitore për ju personalisht? Kjo është demagogji. Okay. Sepse studimi fundit në Kanada doli që 92% e mjekëve kudo në botë, duke u marrë në 32 shtete, nuk kishin informacion të plotë mbi dietën. Kanë rekomandime sepse mjekët në shkollat e tyre mjekësore nuk kanë asnjë orë ose mund të kenë vetëm një orë caktuar në konceptin e ushqimit. Pra nuk kanë vlera të qarta dhe shumë njerëz i drejtohen këtyre njerëzve. Ne duhet të drejtohemi shkencës së ushqimit. Dhe shkenca e ushqimit sot është në kontradikta shumë të mëdha sot se disa janë përsëri të implikuar nga kompanitë e mëdha të suplementeve farmaceutike etj. Dhe paguajnë dhe japin dieta dhe sugjerime në forma të ndryshme për interesa tyre. Koha në televizion nuk na mjafton, ndaj miq të dashur, mund t'u jap edhe librin që kam bërë, un kam bërë një promovim të librit dhe me që këtu është burgu i shëndetit si titull, un shpresoj që të dini nga ky burgu i shëndetit sado pak që ta lexoni juve dhe Genti. Ky është në shitje? Ky është në shitje faktikisht, okay. Por un do ju a jap ju të dyve, shpresojmë këtu gjendem të gjitha ushqimet e mira, niveli se si do të kalojmë në një shëndet më të plotësuar, si do të kalojmë fazat, çfarë janë gjërat e këqija që na kanë mbajnë brenda burgut të shëndetit, psikologjia jonë, ndërgjegjësimi personal dhe të gjitha elementet për të shëruar veten tonë, për të parandaluar sëmundjet dhe për të hapur një ditare drejt një shëndeti më të mirë. Koha nuk mjafton, megjithatë miqtë të dashur, hidhni një sy online Altini Jokës, se gjeni kollaj se nuk e gatroni dot emrin. Shihni edhe në libri Burgun e Shëndetit nëse jeni të interesuar. Ne do ta mbyllim këtu me një shpejtësi të zakonshme për turita ku nesër në 7:00 për të premtën në kafe Shieto. Deri atëherë hani pak, pini shumë. Gjëra të shëndetshme, gjëra të shëndetshme, gjëra të shëndetshme.